Me lut në sy, Bajram Hoxha nuk e fshi pendesën që lajmëroi policinë pas konfliktit të ndodhur me të birin, ditën e djeshme në Rubjek. Të bade njëse pra që para një tre dite ishë në Durrës për të vizituar. Edhe tha që ai Hoxha të më boni kejta, nuk më boni mirë. Se në faktikisht i thash, erdhe i qëni matas edhe faktikisht i thash edhe unë një bona marë që shka ke Hoxha. Kur u këthë me një menje, ja është si qënis, të qeshët të ashtë, në? Por erë me menje tjetër. Po pra u së fërcu më thamë, të erë duke tensionu mua betit. Nuk folë të mos si që flisë të mirë para, por erë me menje tjetër. Po pra, kur lemra policinë una, kë hyri mrena, se unë gjithmonë ishe dhe smushë dhe fleja, që është në 5-6, për gripit e Covid-i që së di se kërshja e punë, edhe prapër është të vërdoj. Ja, e, së të bo mua betë, më thënajt, duke farcu mua betë, ja për ne, ja për këte. Si pas uniformave blu, Eduard Hoxha ushtroj dhundaj babaj dhe kërcënoj së të tavriste me mjet prehës, sopat të thik, ndërsa ka qëndërryrja e forcave të policisë që parandaloj në gjarjen. 35 vjeçari kundështoi me thunë forcat e komisariatit të policisë dhe u mbyll në banesë, ndërsa u desh ndërhyrja e Reneas për të neutralizuar situatën. Babai i 35 vjeçarit tregon se i biri ishte kthyer nga Italia pasi nuk kishte pasur mundësi të punonte. Sipas tij, i biri ka nevojë për kurim dhe jo për të qëndruar në qeli. Pak ka nga e oma vet se i ka vdek. Ka para 16 vjetë, 7. Nuk ka bërë ditë mira kështu të herë. Është ndryshe shjaku, ndryshe dorse, ku diun, ai ka nevojë për kurim, nuk ka nevojë për ta majt izolu, sforcohet në. Ai ishte tu pikave diet, në për jashtë. Në shtëpi. Shtëpi të na da fake në përdorshim ne për të qiruar në jo kështu në për atë sa i ka pas të i bukur. Sopat në patë unë, e për të ndjetë për jashtë. E kupto? Atë moment e kabina, ma marrë dhe i quneri 35 e është alemet quneri është. Arë qënof me majtë mrena, për që të dështë. Gjarja ka ndodhur një ditë më parë në Maminas, ndërsa 30 vjeçari është taluar nga policia e Durrësit.